Në Gjirokastër dje jemi përballur me një situatë shumë të vështirë sepse ka patur disa vatra zjarri në mënyrë të çuditshme, por në fakt edhe të shpjegueshme kur kemi parasysh që tashmë i kemi të forta fare dyshimet lidhur me zjarrvenet e qëllimshme. Pra, disa vatra që kanë shpërthyer pothuajse në të njëjtën kohë dhe në distancë njëra nga tjetra, shtuar pastaj edhe kushtet e atmosferike, pra një erë fort që ka fryr rreth 3-4 fshatrave Krin, Arshilengo dhe Asim Zenel, ka patur flak të shumta, zjarre të shumta. Fatkesisht kemi patur një humbje jete dhe një lëndim, ngushëllime për familjen. Jemi përpjekur shumë që të mos ketë prekje të fshatit, mos kemi banesa të djegura, sidomos në fshatin Asim Zenel, flakët Gjerdani flakëve ka rrethuar fshatin edhe kanë qenë largësi 50 deri në 100 metra, por më në fund ja kemi dalë me përqendrim të masë zjarfiksesh, edhe trupash toksore dhe trupash ajrore, helikopterët, dy helikopter njëri pas tjetrit kanë punuar deri në orët e vona të natës dhe sot mëngjes jemi gdhirë në një situatë shumë më të qetë. Tani që flasim, vatrat janë fikur, ka vetëm vatrat vogla inaktive për cilat kemi një dislokim trupash edhe forcash që po i eliminojnë. Vim këtu në Vlorë, natë e mundimshme ka qenë në Pasha Liman, në orën 8:30 të mbrëmjes ne e konsideruam të fikur zjarin mbi Pasha Liman, pra nuk kishim vatra aktive. Në orën rreth mesnatës, pas mesnatës, ka shpërthyer një zjar i madh mbi bazën e Pasha Limanit. Kishim dislokuar për vigjilencë një numër shumë të madh trupash në bazën e Pasha Limanit, edhe zjarfiksesh vepruan më një herë dhe rreth orës 4 të mëngjesit është shmangur me keqja, është fikur zjari, po punohet akoma me helikopter për të eliminuar plotësisht vatrat e zjarrit mbi Pasha Liman. E imagjinoni, bëhet fjalë për një bazë ushtarake që e rrit akoma më shumë përgjegjësinë dhe po nivelin e rëndësisë që ka.